Një muaj përpara ndeshjes me Portugalinë, Federata Shqiptare e Futbollit ka nisur shitjen e biletave. Sipas FSHF, hapet faza e parë e procesit online të shitjes së biletave. Çmimet nisin nga 1000 lekë për tribunat C2 dhe G2, të cilat ndodhen brapa portave. Vendet në tribunat C1, C3 dhe G1 kushtojnë 1500 lekë, ndërsa çmimi shkon në 2000 lekë për tribunat D dhe F. Vendet në tribunën E, e njohur ndryshe edhe si Kashia, kushtojnë 3000 lekë. Për tribunën B1 dhe B5, Federata ka përcaktuar 6000 lekë, në 8000 për katër sektorë të tjerë dhe 10000 lekë për tribunat A2, A3 dhe B3, të cilat ndodhen në zonën VIP. Për të mënjanuar abuzuesit dhe shitjen e tregut në zi me çmim disa herë më të lartë, FSHF thekson se biletat kanë element sigurie të nivelit të lartë.